Olta, partner e Luisit në filmin Në kuadër të dashurisë, Kiara ka dy fjalë për aktoren e njohur. Prej dy javësh, Kiara Titon e kemi parë në ekranin e televizionit duke moderuar emisionin Kepi Vipave. Ditën e sotme, moderatorja njohur ka dhënë një intervistë ku ka konsideruar rikthimin në televizion në shtëpinë e saj të parë mediatike. Kiara Titon ka treguar gjithashtu se çfarë do të bëjë pasi të përfundoi reality show dhe a do të jetë sërish pjesë e televizionit. Moderatorja u pyet gjithashtu edhe në lidhje me Olta Gixharin, e cila luan me Luis Elli në filmin Në kuadër të dashurisë. Po si e sheh ajo Olta Gixharin, rivalen e Luizit në Big Brother, por partneren e tij në filmin që pritet të vijojë së shpejti Në kuadër të dashurisë. Për këdo nga banorët që kanë sakrifikuar ato 4 muaj se nuk është e thjeshtë si eksperiencë, më bëhet qefi që të kenë një arritje, një sukses, sepse kushdo nga ata luftoi fort, ka thënë Kiara.